përveç qenit padishëm, duhet me lexu për Zotin, jeni analfabet, analfabet funksional. Morë duhet më orë. Pasha Zotit duhet më orë, morë, ku e keni pru vendin, ku e keni pru poplin, me një mashtrus të vogël që nuk orë sot si ministrin Muroti, e me atë kry mashtrusin i cili e nëzit që ju ma shumë jeni me shku në psikiatri se so marrë me qeveris me vendin. Për Zotit, me shku në psikiatri nuk ju lojnë, nuk ju lëshojnë pe spitali. Për Zotin, keni nevoj për diagnoza psikiatrike, jo për me menagju. Jo, jo, po thom, me sjelljen që pe bën, gestikulime tua po të regoj, jo vetëm tua, po vetë ministrit Muroti edhe kryeministrit tonë.